Përshëndetje shok, jemi rithi prap me një video. Përshëndetje shok, jeni na kthy prap me një video të radhës. Tash kemi të lu Fortnite edhe në modin Playground. Playground edhe kena me buni si mulshu me kolic, do eksperimente me provu shtash. Ata e kanë marrë kolicën, vetë se di s'kam kse. S'kam bonsel. A në gjithë gjithë lama, do të me dëmazët e plama. U më thuj që se dha. Jo, vëlla së dha. O, se e bështë dha, përër më ka dha. O, Loni, ka jetë të shku be? Do të me një të bilë. E po unë vetë janë isë, Loni basaj, Loni më duke shkujtë të dimonti me gjithë lama. Unë vetë janë isë të bëjë, këtë një të shkujtë vetë. Materiala që sa duhet se kur u mitë mund të dhe po unë i kam nëzin ti thaj? Aje, t'ja njës me tulla, se ma ma bukur vje ma pëqen ma ma bonsera ishalla në jarë, që kjo, lam edhe më sarani me bu like, share, comment, subscribe në këtë video në i bojmë 20 like-a Vitën që të rekini me përshamull të luftojnë Një vësë një në playground Thank you.
cilën, cilën më nisë? Nisë, nisë i farin, lonin e ki për mua. Nisë edhe ti loni. Edhe une. Oh! O, pasha zotis jem të shku. O, senad. Po ti mu ma pas senad. Ajde, ajde. A mos e kam nuk e të kështu. Me vërte mos e kam nuk. E ka, ka dash dhe kusht e i për kolizë, qime? Së ne kësha po veç kështu. Tja i gori, du me që të të bënë sejra. Nale me, dalë veç pak. Qysh me hi të shumë mërë kolizë? Ha? Qysh me hi? Prishë e bënë sejrën, du më në tjetër, ajë si i kam pes. Po ku e kam kolizë në burë? Ua të ka i kolizë. Ka fëtëru. Që e kërë, ma pas ka më kolizë. Mere kolizë. Mere kolizë. Dhe jo, unë me temë mërë me? O shku, më të mërë. O, mërë o këtë bush. O, mërë kolizë. Këtë ta prishim se na pengon, që e kështë. Jo, kjo mirë, bon. Ajde, kushtë të nisët, lëni nisu. Lëni a i penalt. Nisu. A se ki kolizën, a që ka jetë bo? Që më du të pa? Ollë ti bjerë be kulicën tërmaj? Për e be për e të se ku më roket pushtë. Po që unë këm bo një rrugë për me hip? Për unë temën e unë. A më... Ma bo sirin e ki këni. Ma se ja këtash këni se s'ma se prish. O më roket li... O jo shko këni, nema kulicën be. Ik qani, ik le le, ip të tërmaj, ip. Ta abun basa në vishuti. Ti me lonin, loni pasagjerin, ti li shok. Jo, të i rinë pasagjerë me sti për video më mire ki, me pa. Ljoni i ka qëmë. Jem të i po në... Ljoni më sëllëshot e pusht, ej. Ose na, pretëm, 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 pretëm që i për pasë zërë. Pretëm që i për. Ne i kam që i lejtë. Ma më në kam. Që i për loni parkour bon. Loni parkour bon të nuk e në këshirë, ja? Që i kam ato... Këtitët, këkushkët, këpër. Bo, bo, ani. Në në bërë? Ajde, në mërë një kërëshën. A i këtë më dionë se në të bënë se. Jo, jo, dionë, se pa lidhë jo, se pasaj se unë nipim tërmarë. Se në pa me vëshke kjo anë, ikë, nisë. E, aje unë t'i pasa dhe. Jo, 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 ma në në shpeci. Po, da, mu si kiki. Nema unë, ik unë të që t'i pasa dhe. Nisë ma mire kiti, me këshirë. Me këshirë ato për njerëzit se du. Mooo, janis t'i valvaj. Unë s'ka, mej. O, pëse për në në shpeci në burë? Po, veç pejzë o burë, dhët me maj, këshu t'a shtipi. Ku, ku shu fuga shtu be? Ku. Ej, rinj ati ku nalet, ati rinj ku nalet. Hajde. Ku nalet, ta man fis. Po ndoj tash ati një ato në bëmë shte. O, a di shka të bëjmë? A ta vëndoj, ene një bazë ta bëjmë knej ka ana tjetër, ka i kështu. A dhe pi knej, të rishëm i knej. Ko, ku? Ai për janë bërgu dhe? Tu thë, ti të ndajsh të video të sami dërstave që e prapo kësim. A të dalim për kjo loja? Kam bëm... Ani të ade? A e se kemi kohë, a kemi materiale? Ane në që në kemi dhe, në që në të prish. Aje dhe të me prish këta, më ndaj pak? Që e kënej dhët? E të prishim këtë, një moni ma sh... Me alti gjunik. Këtë, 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 shpinë këtu. Garajnë. Leje garajnë, se garajnë jam bëllë mirë, së nga pengonë, së nga pengonë me leje? U, që në shë me prishë. Po këtë bë?
Basketi ta? Jo be këto që ku janë për ma që e gjyta. Okej, okay, kjena të nga në të. A ndim se, për të një ta bojnë. A se ka kua, unë t'i bëj shkalla t'i bën ato. E di si i bën një unë, për më së zhru. Se kurita i kanë shumë për shaf. Ajde, gjyri, ajde, ulti. O, pas ka këtë. Edhe gjithë kurita. Dal. Kështë e frishë këta. Për të më mëri a që nalë të bëjmë. Qa, pikë të... Jo, të jo, pret ka dole, në të falë të këmë gjitë. Bashë të të këllit se emë që te. Qëto një, qëto një, shu të buve, jo, pëse për të nalë. Po jo, për të bëjmë të rmaj, dhe prap të lishojmë i pichamej. Qëkëm ati ke, ke jo. Kolica predysh pak. Që të shtë të kolica predysh pak. Qa, që ku kull shu, qa, e pëshe. Loni? Shkila. Edhe një shtë të one, përkesh, shtë. Po. Qa te. Edhe sa i ki? E, kate. Ok, që të shtë të? Aha, loni e në këtu? Edhe një shtë, edhe një shtë. Një shtë, që të lan? Këtë e zikë se në shtë. Ma, këtu? Qa te ku jetë? Aha, ku jam. Do të ditë të fundi kështu t'i mëna, të më s'kem për... Dash qash, të marrë edhe unë i kulisë të rishojmë. Që beshtë të nërë e ki? A mund të i kulisë të ajpim me lanë shpet, edhe të të shkojmë me gjithë kulisë? Dhe dhe shkojmë i dhe më kone e full. Marrë e një asë e këtë? A pëse për pja nej, u farë më shkoni pja nej? Të loj ka Elis dhe se nërë? Nizet. Si fillestar. Ati, Nizet si t'i bujna. Qa kohë e kena me bo? Kena me mlu këtë. Nizet bas... Pasaj shkëm kënej që të diqka të edhe tash më shë të ka zërë matë. Qa me bo në ajo këna... Jono, pasaj të të këshiri në video të. Kam rritju në altë? Më më thuj që po. O, më shkej këllit e. O, i më pasagjerë. Shtesh me pasagjerë, boj. Jeti shkë të buni kër të lishoni vetë dhe ip një atë isli vetë pasagjerë, o, sa fort, oj. A, po, rrën, je, je, që shdrep e shdrep mëse ma fort kështët. Që pa shdrep të, që se se shë po më njënë. O, sa, atë ati të grajë, të grajë, që atë të Unë ullë shuva. O, onë e pasajgjerë, ti këse. Ti grojt. Këllicës tem, këllicës tem. Ti grojt, shtë ashtë edhe. Këtë shkratë shkaj kaj. Unë shuva edhe unë! O, dekom! What? What? Uuuu! O, një lene po në falle me kulicë! Qka? A do dhe një alë qëmë, me se zbën dy vejtë, s'ko bëjtë. O, bej, bon serat, ko, pa livri i kina të më rejtët mu. Dhe të më knej, pa, se unë i se unë keq më dhe. O, valle i... O, e, i lene e po në, me vërtëdoqa me kulicë nuk deka, ha, ha, ju s'dini, ma s'dini. Knej e rruga, dhe një ku e unë rruga. Donit një ke marë. Qajtë.
sinu tek şu yerine lüftü. O burada taş bir klavye var. Mesela kako. Kako. Ti ne videoda tu mi basaj.